Të hënën pritet që Partia Demokratike të radikalizoj protestën duke blokuar disa akse kryesore në të gjithë vendin. Grupet e ngritura për organizimin e protestës shprehen të rezervuara, por Euronews mësoi disa nga akset kryesore ku do të përqendrohet protesta. Të hënën për rreth 1 orë, duke nisur nga ora 11 deri në orën 12, protestuesit e Partisë Demokratike do të bllokojnë superstradën që lidh Tiranën me Shkodrën, përgatitësisht në rreth rrotullimin në fushë Milot, aks ku lidhet thuajse gjithë veriu me kryeqytetin. Gjithashtu, protestuesit e Partisë Demokratike do të bllokojnë qarkullimin e automjeteve dhe në sheshin Shqiponia në Tiranë, një ndër akset kryesore hyrëse dhe dalëse në kryeqytet për veriun dhe jugun. Bllokim të akseve rrugor do të ketë edhe në Lushnjë, përkatësisht autostradën që lidh këtë qytet me Fierin në rreth rrotullimin e Plugut. Ndërkohë, protestuesit e Partisë Demokratike do të bllokojnë edhe autostradën që lidh Elbasanin me Rogozhinën në rreth rrotullimin e Bradasheshit. Protesta u paralajmërua nga Basha një ditë më parë. Ditën e hënë të gjithë qytetarët shqiptarë, të djathtë, të majtë, patriotë, të rinj, të reja, të moshuar, bashkohemi midis orës 11 dhe 12 në bllokimin total të trafikut kombëtar në gjithë Shqipërinë. Për shkallëzimin e protestës përkohë në ditën kur në Tiranë pritet të mbërrisë vendos presidenti i Partive Popullore Europiane, David McAllister, në përpjekje për të negociuar palët për të zgjidhur krizën politike. Edhe fillimi.